Ej, unë jam Alba. Kështë që përshën e më fëtë është orte e shprajeri jam. Me orte këm kalu që dy vjatë, përso këm kalu me orte, orte më kështë rathu me shosën ta matë gushtën, tringën. Këm vendosë jo vetë me nga bunin befasi. Zama është disa kujtuot ke ma i ta, që ke posë ma shumë të në qakë me ma kontro. Po të është mënush me abje tringës, përse përse që i kështë bu. Edhe në sanë, është ma i vlash me aparati jëtë, që i kishë shumë do fëtë personale që t'i kom bo fatën. Ma e ki që është që si më të di mi fshi fatat, kom e ndosë shto bashkë me shqit, me fatën. Për sobër fatë më në edhe tjermi t'i po. Sani ma i vlash shumë për t'i është topi e t'i basketet, që është i në nëshkru në periojtarit ma preferim të ndën. Këtë sanat kom vendus mi shqitë në foqën, video planet në Facebook, me qmimin ka një aura, mu më një me më gjithë me amren Alba Akmarja, e so për ty të ringë, qa që je budalit, se ke morë vështë e dy vjeqa je të bu, e so për orten, qa që këlloshorës, së pëti që më një thonë, veq ju uroj so më mirë, i sholla ju shkanë,